Shiritat e policis u zëvënsuan me ata të krenaris. Në ditën ndërkombëtare kundër homofobis, bifobis e transfobis, dronjët në sheshet e Prishtinës u dekoruan me flamurin shumë gjërësh e me mesazhe vedisuese. Këtë e bën aktivistë replikës e dylberizmit që po insistojnë të mbeten anonim. Kemi dalë në rrugët të Prishtinës që të rithekësojmë faktin që tentohet të harrohet, që mundësh me kanë edhe shqiptar edhe dylber. E në disa nga këto mesaje, u tregua dhe se si ky komunitet e përjetoi kohën e izolimit për shkak të COVID-19. Si pas Liridon Veliut, nga qendra për zhvillimin e grupeve shoqërore, personat LGBTI u detyruan të kthehen te familjet që nuk i pranuan. Andaj dhuna fizike e psikologjike është rritur. Deri më tash kemi pas 35 rastet që kanë kërku seancë psikologjike. Ty raste që janë paraqitur në policinë e Kosovës, që kanë qenë për personal LGBTI, e këto raste kanë qenë, sidomos kanë qenë lidhën me familje. Veliu thot se sfidë të madhe patën edhe personat transgjinor, pasi shërbimet mjekësore i kishin të kufizuara. Për shkak që e mbyll kufet, se zakonisht në Kosovë nuk japin këto shërbime, edhe është me shkuosën në Veriut ose në Serbi. Si pas qendrës për zhvillimin e grupeve shoqërore, institucionet në Kosovë deri tani kanë bërë disa hapa pozitiv sa i përket të drejtave të personave LGBTI, por që ato nuk po zbatohen.